22 kryebashkiak që fituan mandatin në zgjedhjet e 14 majit kanë përdorur burimet shtetërore dhe kanë shpërdoruar detyrën, duke shkelur kështu kodin zgjedhor. Për këtë arsye, organizata që vëzhgon zgjedhjet qendresa qytetare depozitoi këtë të martë në SPAK një kërkesë për verifikimin dhe hetimin e shkeljeve që këta kryetar bashkish kanë bërë. 5 nga 22 kryetaret apo ish-kryetaret e ndëshkuar të bashkive rezultojnë përsëritës në shkeljet e tyre, madje disa prej tyre janë në hetim për vepra të ndryshme penale. Andi Salla, kryetari bashkisë së Rik, është dënuar 3 herë me gjob, po aqir është ndëshkuar dhe Safet Gjici, ish-kryetari bashkisë Kukës. Ndërkaq, Riselda Sefa, e cila mban postin e kryetares e bashkisë Lushje, Elton Arbana, kryetari bashkisë Shijak, dhe Rakip Suli në postin e kryetarit të bashkisë Kamës janë ndëshkuar në 2 raste secili. Të tjerë kryebashkiak që janë dënuar nga ana e Komisionit të Ankimeve dhe Sanksioneve për shkak të shpërdorimit të burimeve publike, duke vendosur këto të fundit në dispozicion të fushatës elektorale, janë Arif Tafani në Belgj, Armando Subashi në Fier, Ledian Latja në Elbasan, Redian Krali me detyrë kryetari bashkisë Kavaj e të tjerë. Në analizën e qendresës qytetare, veprimet e kryetarëve të bashkive plotësojnë të gjitha elementet e figurave të veprave penale të shpërdorimit të detyrës, si dhe të përdorimit të funksionit publik për veprimtari politike ose zgjedhore.